Mirëmëngjes, nderuar shikues, është fleshi informativ në News 24. Zhvillohet mbledhja e parë e Komisionit Hetimor Parlamentar që do të kryejë hetime mbi pretendimet e opozitës për rrjedhje të dhënave sensitive të shqiptarëve. Kryetari i Komisionit Ervin Saljani kërkon që të pyetet për çështjen Edi Rama, Taulant Balla, Bledi Çuçi, si edhe shumë drejtorë ish drejtorë të policisë, ndërsa socialistët kërkuan të pyetet edhe Berisha, Basha e Bardhi. Palët patën përplasje sa i takon kërkesës së Saljani që të hetohet edhe patronazhistët, e cila sipas socialistëve nuk lidhet me rastin konkret. Komisioni Hetimor Parlamentar për kontratat e sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi u zhvillua me debatet forta mes majorancës dhe opozitës. Socialistët refuzuan të nënshkruajnë deklaratën e konfliktit interesit pasi pretenduan se nuk ishte parashikuar në rendin e ditës. 8 persona, 7 prej cilëve klandestin nga vendet e treta humbën jetën si pasojë një aksidenti në aksin Kulcyr-Përmet. Automjeti ku dhëtonin klandestinët po ndiqej nga policia dhe në përpjekje për të shpëtuar doli nga rruga duke rënë në anë të lumit Vjosa. GKK dënoi me 25 vite burg Klevis Allën për vrasjen e dy vëllezërve Besmir e Viktor Haxhia në Durrës në 2020. Altin Doçi u shpall i pafajshëm pasi rezultoi se nuk kishte lidhje me krimin, ndërsa Enver Diva e Besian Xhixha u dënuan me 11 vite burg në total për krim të kushteve për të kryer vrasje. Majoranca socialiste ka shpresa që amnistia penale do të kaloj për votim në seancën e sejmës. Kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi deklaroi se qëndrimet me opozitën janë afruar, por po pritet qëndrimi zyrtar i demokratëve. Shtyhet seanca gjyqësore, ku Gazmend Bardhi kërkon regjistrimin e Lulzim Bashës, sekretari i Partisë Demokratike, nga regjisori i partive politike. Gjyqtari i çështjes kërkon në vendimin e zbardhur të gjykatës së lartë për vulën e Partisë Demokratike, kjo për të parë nëse Këshilli Kombëtar i thirrur nga Gazmend Bardhi legjitimohet për kërkesat që ka bërë. Olsi Rama ka paditur për kallëzim të rrem Gazmend Bardhin pas denoncimit që ky i fundit i bëri në SPAK të vëllait të kryeministrit për lidhje me grupin kriminal të laboratorit të drogës në Ziprag. Olsi Rama thotë se deklaratat e nënkryetarit të rithemelimit janë të pavërteta dhe provat e paraqitura janë të paqëndrueshme. Gazmend Bardhi reagoi pas padis për kallëzim të rrem që Olsi i bëri në SPAK. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike thotë se letra e bërë publike pas 5 ditësh Edi dhe Olsi Ramës është qesharake dhe tregon hallin e tyre të madh. Greqia ka bllokuar pikat kufitare për shkak të një proteste të sindikatave të saj. Prej mëngjesit të dieshëm deri në 4 prill do të jenë të mbyllura pikat doganore në Kapshtic, Kakavi, Treurat dhe Qafbot. Një i vdekur dhe dy të plagosur të moshës 12 vjeçare është bilanci i një sulmi me armë zjarri në një shkollë fillore në Finland. Autori për është një i nitur po ashtu i cili u arrestua nga policia, ndërkohë Ministria e Jashtme e Kosovës njoftoi se në mesin e të plagosurve është edhe një vajzë shqiptare nga Kosova. Ishte flesh informativ në News 24.